interkontinentale, po i themi për ta kuptuar qytetarët, që Rusia hodhi dje në Ukrainë. Regjia, të lutem, një pamje nëse është e mundur të bombës, pasaj kthehemi në studio më njëherë. Pra ja ku jemi, po e nis me Gendin me që e kemi për herë të parë në studio. Gend, këto janë pamjet e, le të themi, raketës interkontinentale, për herë të parë kjo duhet thënë, e përdorur nga Rusia, si, le të themi, kundër përgjigje e vendimit Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britanisë, që Kievit përdorte raketa me rrezet gjata. Si e vlerëson këtë moment në luftën midis Rusisë dhe Ukrainës? Ka një thënie të bukur Clausewitz, që është shumë e njohur. Besoj e keni gjuar më parë. Po, von Clausewitz. Në librin Mbi luftën, që thotë që lufta është vijimi i politikës me mjetet të tjera. Dhe në këtë moment, duke parë atë pamje, jemi duke parë fuqitë e mëdha duke folur me njëra tjetrën, janë duke komunikuar, pas këmbimit të parë që bëri administrata amerikane për t'i dhënë leje në shumë pritur nga Ukraina, prej muajsh në fakt, dhe ishte mjaft e vonuar për përdorimin e predhave ATACMS, dhe Shadows, të ATACMS të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Storm Shadows të Britanisë Madhe për të goditur në territorin rus, gjë që sigurisht e ka krijuar këtë përshtjellim të orëve të fundit, por unë e shoh si një vijim të komunikimit, sepse duhet të kujtojmë që çdo gjë është reaksion, dhe në këtë moment kemi pas parasysh që opinioni publik është informuar se në territorin europian de facto, pavarësisht se janë në zonën e Kruskut, janë duke vepruar ushtar të Koresë së Veriut. Koresë së Veriut. Madje njëri ishte vrarë sipas Jerusalem Postit. Ky është një akt disi pa precedent për kohën në cilën jetojmë, se këtë kemi parë trupa mercenarësh rusë të veprojnë në Afrikë, të veprojnë dhe në Ukrainë, por ky lloj avancimi që tregon dhe gjendjen në të cilën ndodhet Rusia për shkak të humbjeve ushtarake që ka pësuar, sepse nëse duhet të marrësh ndihmë nga Kim Jong-un ushtarakisht me trupa, do thotë që jeni në një krizë të burimeve njerëzore. Sigurisht në një pozitë të vështirë është edhe Ukraina. Por, kjo flet për situatën në cilën ndodhet lufta tani, pas një ngërçi të gjatë, ku ata partnerët perëndimor të Ukrainës i dhanë mjetet për të mbrojtur, por jo për fituar, duke pasur parasysh që ndërhyrja administratës Trump në lojë mund të ketë krijuar pritshmërit tek Putini se fundi i luftës mund të jetë afër përmes një marrëveshje të mundshme. Të paremuar nga Trumpi, në fakt. Të paralajmëruar nga Trumpi, brenda 24 orëve, thot Trumpi, do të paktën. Ajo është një deklaratë politike, por është duke zhvilluar në mënyrë të vazhdueshme, sepse ka pas dhe komunikime pavarësisht, sepse Kremlini mohoi që të ketë pas një komunikim me midis Trumpit dhe Putinit, çka do të thotë që Putinit nuk i ka pëlqyer ajo që Trumpi ka thënë, dhe kjo mund të jetë dhe zhgënjimi, ose njëkohësisht mund të kuptojmë që Trumpi është disi dakord, Trumpi dhe ajo pjesa e ekipit të tij që është duke u formuar të jenë dakord që administrata Biden të luajë rolin e policit të keq dhe Trumpi të luajë rolin e policit mirë, në mënyrë që kur të vijë momenti për të ulur në tryezën e negociatave, Putinit mos ketë avancuar me pretendimin që duke pas mundësinë e një administrate Trump të marrë një deal të favorshëm. Jo, ata nuk do të japin një çek të bardhë Putinit, dhe Putini është duke u përgjigjur ashtu si diria i me forcë për të, jo vetëm për të vrarë vullnetin e Ukrainës, për të rezistuar, sepse pati një jam më parë, pati dhe një sulm mjaft të dhunshëm përsa i përket infrastrukturës energjetike, që në këtë prag, në këtë dimër, që aty është shumë i ftohtë, absolutisht, se që ne mund të imaginojmë, të godasë atë lloj infrastrukturë, do thotë që të godasë shpirtin e rezistencës, dhe njëkohësisht u bë gatje detyrueshme, sepse në qoftë se ajo që ushtria ruse kontrollon deri tani 18%, dhe në qoftë se i lihet karta bianka Putinit për të vijuar më tej,
është duke arritur afër Pokrovskit, që është një nyje shumë e rëndësishme dhe kjo do të thotë që të prishet shumë balanca midis palëve në luftë për të mbrojtur Kruskun, atë pjesën që rajon e Krusk, atë pjesën që kontrollon gjithmonë me vogël që kontrollon Ukrainën, u dha leja për të goditur me atakën e Storm Shadows, por kjo nuk do të thotë që është një leje që jepet Ukrainës dhe Ukraina bën çfarë do, ç'të doj me këtë, sepse ato janë sisteme raketore që u njoftua që e përdori. Jo vetëm e përdori, po jo, ka një gjë, ka një gjë, ato janë sisteme raketore që kanë një drejtim të posaçëm që nuk mund të kryhet pa ndihmën e shërbimeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në guidimin e objektivave. Duan satelitët për ta menaxhuar gjuhën aty. Në gjithë fazë është një fazë në të cilën palët janë duke folur me gjuhën e forcës, por është gjithmonë një komunikim. Jemi në komunikim midis fuqive, po ajo që të bën përshtypje është që fuqi Rusia klejt ka arritur në pikën, siç po thot Gendi, që po konsiderohet fuqi, sepse deri dje as që merresh e parasysh, se po ishte marr parasysh. Jo, fuqi, nuk thash fuqi. Hë. Midis palëve. Jo, nëse më pyetën për këtë. Okej. Fuqi nuk është, sepse një Rusia kishte objektivin që në 3 ditë të aneksonte Ukrainën, të ishte qeverinë, ta kishte nën kontroll. Jemi 1000 ditë pas e kusur pas lufte dhe kontrollon 18% të territorit. Rusia taktikisht ka një avantazh edhe për shkak të disa gabimeve strategjike të partnerëve ndërkombëtar që i dhanë mjaftueshëm për të mbrojtur, por jo për të bërë diferencën në teatrin operativ të luftës Ukrainës. Por njëkohësisht strategjikisht Rusia është në humbje, edhe kjo përkthehet me faktin që Rusia ka hapur derën për Kinën, ka hapur derën për Korenë e Veriut, duke e bërë Rusinë një joint partner të Kinës. Pra, ai që çfarë do të joint partner në rastin e Ukrainës? Do të thotë që Rusia ishte u detyruar që të bashkojë me Kinën në këtë të merrte mbështetjen e Kinës, po Kina nuk është e lirë kur të ndihmon, por të kushton shumë kur pastaj kërkon atë ndihmë, është si punë padrinos, do të bëj një nder, por nuk i diet çfarë do të marrin në këmbim. Kur të merr mbas telefon ka një kërkesë shumë të rëndë. Ka humbur hapësirën e vet, sepse është duke u bërë një satelit gati dhe përpjekja e tanishme edhe që është bipartizani në këndvështrimin tim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të ketë një ngrirje të luftës posaçërisë apo të ketë një fund të saj të menjëhershëm, është sepse po i dhurohet në një farë mënyre Rusia Kinës dhe në dialektikën e pushtetit, nëse ti do të përballesh me Kinën siç është prioriteti i tanishëm i administratave bipartizan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet ta ndash në Rusia. Dhe ky është problemi ndoshta më akut, do të them. Një, Rusia duke u dobësuar në pozitat e veta ndërkombëtare sepse ishte izoluar nga partnerët perëndimor, u detyrua trokiste te Kina. Në këtë mënyrë Kina merr burime natyrore me çmim shumë të hulët. Po, ishte sot, domethënë kishin zbuluar kontenier. E fut në Rusinë, për shembull, nëse Putini nesër pas nesër çmendet ose do të arrijë deri aty sa të përdorë armën bërthamore, nuk do telefonoj më parë Trumpin apo Bidenin. Do të telefonoj një herë Xi Jinping. Të marr leje tek ai, dhe ai do t'i tregoj vendin. Marr leje, thot Klet, si e shikon në këtë moment luftën, në shtëpi kemi arritur, pra kemi lejen e Bidenit për të goditur me Atacams dhe Storm Shadows, dhe kemi këtë kundërpërgjigje ushtarake të Putinit plus miratimin e doktrinës bërthamore. Përsa i përket përdorimit të raketës, është një të kësaj CBMS, kjo është një raketë vjetër, është përshtatur nga vitet 80-90, nga qenë konfliktet e raketave me rrezet mesme veprimi, është e përshtatur për të përdorur për rrezet mesme veprimi. Për të mbushur me mbushje bërthamore etj etj, është diçka e cila është në pjesë e arsenalit vjetër. Kjo është raketë që mund mbajë dhe mbushje bërthamore? Po, është raketë apostafat, me sa jam informuar, është pjesë e raketave me rrezet gjatë veprimi, por në vitet 80 në Evropë vendosën raketa me rrezet mesme veprimi, Pershing u zgaboi. Dhe pastaj këto raketa u modifikuan për të përdorur me rrezet mesme veprimi. Ky lloj rakete.
dhe natyrisht që ishte një mënyrë për treguar, për tregu raportet e forcës në teren. Pra po ndeshe një fuqi bërthamore me një fuqi jo bërthamore, kjo është. Dhe kjo ishte një mënyrë ta tregu ato, se pasaj nëse do arrijet në përdorimin e armëve bërthamore, është e vështirë, por ajo çka një pjesë e mirë e këtyre komentatorëve pro-Ukrainas, pro-Ukrainas si kanë përdorë si argument këto kohët e fundit, pak më këto 2 muajt e fundit, ose që nga momenti që është pushtu, që është bërë operacioni Kurskut, ka qenë kjo që Putini ka treguar gjithmonë që ka një vit kuqe, dhe këto vjet e kuqe janë shkel, pa konsekuenca. Kjo ka qenë komenti arsyetimi, dhe ndofta kjo është një mënyrë për treguar që Për t'imaginu që cila është përgjigja ndaj asaj që Putini e qunë si vi e kuqe, pra ka toleru, fjala vjen, ka toleru pushtimin e Kurskut dhe nuk ka përdorë bombë bërthamore, ka toleru ardhin e armëve europiane dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, përdorimin e tyre pa pasur një konsekuencë të madhe, dhe përdorimi i kësaj arme, cila nuk është se i vlen shumë në rafshin e vimësis luftës. Jo, si pas dritanit, dhe mund, Rusia kishen 60 bomba si kjo, po janë bomba të cilë raketa, dhe më thonë, që kanë fuqin, që përveç Shtetet Bashkuara Amerikës, asë një shtetë tjetër nuk ka fuqin që le themi ta ndaloj. Po, nuk e ndalon dot. Nuk e sistem kundra aeror për të mbrojtur nga kjo, kanë vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, nëse fjala vjen, Anglia ka dhënë këtë urdhër, në përmjet kësaj rakete, Putin mund godas ajo ka qenë gjithmonë bazat e ushtarake të Britanisë. Që në vitet 80, me vendosin e këtyre raketave me rrezet mesme veprimi në Europë, që e qenë euro raketat që është në aso kohë, ka pas një krizë shumë madhe mes Bashkimit Sovjetik dhe vendeve europiane. Në vitet 80 ne kemi rreziku ose bota është rreziku të paktën 1-2 herë nga shpërthimi i konfliktit mundshëm mes Bashkimit Sovjetik dhe vendeve të NATO-s, traktat e Varshavës dhe NATO-s. Dhe nuk është çështja se kush e posedon, se në fund ditës po ta marrësh hold në rast të një konflikti bërthamor, asnjë vend nuk është i mbrojtë. Jo, në rast një konflikti fazën maksimale. Në rast një konflikti, thashë rasti i Anglisë, marrim rastin e Anglisë kur të gjitha vendet europiane, të gjitha vendet europiane ka leju, ka autorizuar përdorimin e Storm Shadows. Ja, a mundet, a ka të drejtë Rusia? Ose a mundet Rusia që të kundërpërgjigjet? Nuk është pjesë e doktrinës së tyre, nuk, sepse ajo është kutia e Pandorës. Po u hap, po u godit në mënyrë bërthamore nga Rusia, Anglia, atëre është NATO, atëre është ajo teoria MED, ti e di shumë mirë që do thot Mutual Assured Destruction, që akronimi do thot që përdori në kohën e luftës së ftohtë, MED do thot i çmendur, teoria e të çmendurit, që e vetmja mënyrë për të luftuar një luftë të tillë është siguria që çdo vend që futet në luftë do marr një shkatrim reciprok. Kështu që kjo ka qenë faza dhe baza e deterrencës që ka mbajtur ekuilibrin e tensionit dhe atë paqen e re me të luftës sot. Kjo ka qenë varet se si për shembull se çfarë, se cili është objektivi i Putinit ndërkohë. Putini po përdor të gjitha të rezervën e çmendurisë që i kanë leju me përdor gjithmonë. Jo, shumë i ftohtë ke kundërpërgjigje. Tani duhet vi një, le të themi, një kundërveprim i perëndimit, sepse kjo ishte një kundërpërgjigje ushtarake ndaj një vendimi që ushtarak Putini, ato 60 raketa që ka. Jo, unë po them këtë. Ato që ka, i çdo moment që ka do t'i lëshojë gjitha në Ukrainë, ja do t'i mbarohen. Po pastaj çfarë do bëj? Po, në shtëpi kemi, pra këtë duhet di. Pra, jemi në një lojë që thotë Genti, palët po komunikojnë, apo jemi në një moment ku realisht rrezikojmë që ka shumë komentator pro Ukrainës që thonë që në fakt Biden i ka bërë një lloj nderi Trumpit, administratës që vjen, me dorëzimin e këtyre raketave
Ukrainës dhe përdorimin e tyre, sepse i ka dhënë një i ka dhënë më tepër fuqi negociuese. Pra duke ngrejt nivelin e përdorimit të armëve që më parë ishin ndaluara vizat e kuqe të tjerë, i ka dhënë më tepër në një moment që do të jetë shumë e vështirë. Unë e shoh pak të vështirë mënyrën se si do ulen palët dhe do ta zgjidhin konfliktin. Megjithatë, po të marrësi analogji luftrat fillojnë edhe nuk dihet kur mbarojnë. Por mbarojnë në ato momente kur asnjë nuk është i bindur që luftrat duhet mbarojnë. Pra, në një moment saktum, ku t'i gjohën, po të bëj një analizë, në qershor të vitit 99, mos gaboj, ne mësuam nga gazeta që lufta në Kosovë kishte mbaru. Dhe duke se ishte një luftë e cila do vazhdonte, po vazhdonte, pavarësisht bombardimeve të NATO-s, pavarësisht zbrazjes Kosovës nga refugjatët, pra... Pse kjo, sepse ka të tjera... Varet se cila do t'jetë marrë veshja, varet se si do ndërtohet komunikimi. Nga i herë duhet që brënda këti raportit komunikimit duhet t'ja apësh edhe dhe diku një lojë dalje jo të ndershme, po nderi, dalje nderi një ati aktorit që din nga lufta si humbës. Pra, asa i aktorit që din nga lufta si humbës nuk e cilëson... Meriton një dalje nderi, një exit strategy. Nuk e cilëson vetën si tjetë, pra varet se si do ndërhyn shumë faktor. Asnjë sot nuk është i aftë të thotë se kur do mbaroj lufta. Pavarësisht, sepse duhet jenë të dy aktorët kryesorë që janë përfshin luftë, tre aktorë kryesorë, Ukrainë, SBA, Rusia, edhe aktorë tjerë europianë, cilët e mbështesin Ukrainën sot, dhe me sa duket mbështetja ndër qeveritë europiane vazhdonë. Ka filluar në fakt në Suedi, Finland, Norvegji, edhe në Gjermani u zbuluan, do më thonë, Finlanda ka hapur një website bile se si duhet të reagojnë qytetarët në rast lufte, në Gjermani ishte një manual i tërë se si duhet të reagojnë qytetarët, pra por i zbulohen, një përgatitje psikologjike për një përplasje të mundshme. Por i zbulohen të gjitha ato dinamikat e angazhimit popullsisë në rast konflikti që kanë qenë gjithmonë luftën e ftohtë. Por i zbulohen. Por i zbulohen thjesht sepse... Që të them diçka re? Po gen. Se ne kemi jetuar nën iluzionin e paqes krijuar nga fundi luftës së dytë botërore. Që quhet periudha e Pax Americana. Ne si europian, le të them, përfusim ne veten me bujari në Europë. Në Europë, okay. Se jemi akoma në stolin rezervë. Edhe kjo pjesë ka qenë disi, sidomos muajt e fundit, vitet e fundit, ka qenë fundi iluzione. Edhe kemi rikthimin e historisë. Se ne na u tregua në fund të luftës së ftohtë, që doli dhe u tha, u dolën dhe tha, që mbaroi historia, fitoi sistemi liberal i rendit botëror, dhe nuk ka më histori, tani ne do merrim që të gjithë me biznes. Ju do bëni ekonomi, të tjerët ca do shesin, ca do blejnë, edhe do rrim më këmbet një rend botëror i mbrothnis, i paqes, i të drejtave të njeriut, dhe kjo zgjati 10 vjet. Në këtë periud të vetmisë së madhe të Shtetit Bashkuar në majën e pushtetit botëror, ndërkohë rendi filloi të lëviste. Dhe këtë iluzion ne që lufta ishte diçka e largët, që pavarësisht se provuam në kufit tan, ose Europa ka qenë gjithmonë e gryer nga luftrat e brendshme, e kishim harruar, por lufta është, të themi çikt e bazat e marrëdhënies, lufta është pjesë sistemike e sistemit ndërkombëtar. Ne mund ta limitojmë, mund të kemi luftra të përkohshme, të limituara, me sa më pak humbje, sepse shtetarët kanë frikë nga ato avionët që kthehen në vendin e origjinës me arkivolët e ushtarëve të humbur, sepse bën shumë keq për moralin e opinionit publik, dhe lufta DC është të zhduku në një farë mënyre nga perceptimi i opinionit publik, sepse është harruar që është pjesë e lojës. Fatkeqësisht ne jemi në një sistem ndërkombëtar që duam apo s'duam është i njëjti prej mijëra vitesh dhe në të cilin po haknerët historia. Po patjetër është rikthimi i historisë. Në çpik të historisë. Domethënë jemi në një pikë tani që
aktorët e rinë në lojë dhe ne po shohim para një lufte botërore po themi se para, kjo është frika. Ka disa tani Papa Francesku ka thënë një shprehje shumë interesante që quhet luftë botërore me copa ose me pjesë. Ka të tjerë që thonë që jemi në një luftë të dy të ftohtë, Neil Ferguson. Që qëndrojnë që të gjitha këto. Por thelbi i çështjes është që a lufta nuk ka ikur nga sistemi ndërkombëtar, pa çka se ne menduam se do bënim treg edhe do shkonim në pub, do bënim aperitive, do shifnim Netflix. Jo, nuk ka më kështu. Sigurisht ky është një rend që duhet mbajtur e duhet mbrojtur sepse ne si shtetet e vogla përfitojmë shumë nga ky, se ne përfitojmë dividendin e paqes, pa çka se kemi për luftën, sepse integrohemi në NATO, jemi në proces integrimit të Bashkimit Evropian, ne si shtet. Por ne nuk japim dot kontribute, domethënë se për rendin botëror. Në të njëjtën kohë, ndërkohë që ne ishim të qetë me këtë, shtetet e reja që përfituan nga paqja e siguruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, filluan të rikujtonin ato të shkuarën e tyre dhe ajo që po bën Putini është thjesht kthimi në posturën identitare të perandorisë ruse. Mund ta quajmë perandori ruse, mund ta quajmë Bashkimi Sovjetik, mund ta quajmë ëndër neoimperiale të Putinit. Por nuk është se është diçka e paparë. As duhet surprizohemi, mënyra se si këta flasin me gjunë e dhunës ku lëshojnë raketa, është që gja më normal, ne nuk kemi qënë gjallë, por e kemi studuar krizën e Kubës, ku përmes lëvizjeve të armëve ne shifnim si komunikonin fuqitë mëdha ku caktoni limitet e tyre, dhe tani kjo po na ripërsëritet, ne po e përjetojmë këtë gjë, duke kujtuar edhe njëherë që është shumë e rëndësishme që rendi botëror që është ndërtuar është duke u ri pozicionuar dy javë më parë patëm mbledhjen e BRICS që janë grupet se është se tani në histori janë të bukura kur tregojnë që ka një protagonist të mirë, ka një protagonist të keq. Po, i miri dhe i keq. Tani nëse ne jemi të mirët, pra ne që bëjmë pjesë tek karroca e fitimtarit të Shteteve Bashkuara, ata janë të këqinj tek këtij rendi sepse pavarësisht si e mendojmë, ndajmë vlera të ndryshme. Narrativa. Ne ndajmë vlera të ndryshme nga tonat. Sepse nuk kanë për demokraci, nuk janë për të mbrojtjen e drejtave të njerëzit, për një treg të lirë. Janë ligjit për treg të lirë. Janë antiteza jon ose antiteza e Perëndimit. Dhe ata tani janë duke kërkuar me forcë një rend të ri ku zëri tyre të dëgjohet më shumë. Dhe kjo luftë që po bën Rusia është manifestimi i kësaj dëshirës për të rikthyer edhe një herë jo vetëm historia, por dhe shtetet siç kanë qenë një herë më një kohë, sepse ne kemi jetuar edhe në një kohë të sovranitetit të limituar, ku vullnetarisht shtetet kanë hequr të drejt nga disa prerogativa të tyre për të ndërtuar mekanizma ndërkombëtare që të zbusin anarkin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Sepse në ajo që mëson një nxënës në vitin e parë të marrëdhënieve ndërkombëtare, mëson që rendi botëror është anarkik, sepse nuk siç ndodhet brenda shtetit që ka një policë, ka një autoritet që ndron në rendin botëror nuk ka. Nuk ka një policë. Edhe kjo bën që të jetë deri tani ka pasur në fakt po. Po, tani ka, po ajo pjesa që më unipolariteti. Ajo që më trëm mua personalisht nga këta që kërkojnë rikthimin e një egoizmi të shteteve, është fakti që sa herë Shtetet e Bashkuara janë tërhequr nga arena ndërkombëtare, nga roli tyre i policit botës, janë kthyer gjithmonë si zjarfikës. Janë detyruar kthehen. Ka një libër të bukur Robert Kagan, i cili quhet The Return of the Jungle Grows Back, rikthimi i xhunglës. E ai e përshkruan këtë panoramën e marrëdhënieve ndërkombëtare si një kopsht ku ti pasi bën punën që heq ato bare të këqija e sajon kopshtin me lule me pem të këndshme për pamje nuk ka më gjarprinje kështu me radh, nuk mund të flësh rehat, kryqëzosh duart se mendove se mbarove punën. Jo, historia duhet haruash. Kthehet gjithmonë, domethënë kthehen dalin aktor të ri, ai rend që ti ke ndërtuar, ajo pastërti, ai kopsht i bukur, ai kopsht i Edenit kthehet e bëhet një xhungël ku dalin aktorë. Rreziku i kthimit në xhungël.
Po në këtë moment i përbin çave të luftës. Është një xhungël në kjo fazë që po jemi është një kthim i xhungël. Sepse Viktor Orban thotë që këto 2 muaj janë 2 muaj shumë të rrezikshëm për gjithë botën. Kjo është narrativ sipas meun nuk do të ketë përplasje që të na shqetësojnë në atë farë mënyre, sepse faza në cilën ndodhe është faza e deterrencës reciproke. Nuk do të deterrencë reciproke se po na dëgjojnë. Do thotë që nëse ai që është kundërshtari im ka një shkop, unë mbaj një shkop që ai të mos më sulmoj mua sepse do di që unë do ta sulmoj atë. Pra jemi tek ekspozimi i gjës. Rusia sulmoi Ukrainën në infrastrukturën e saj kritike 2 javë më parë, duke pritur që Shtetet e Bashkuara do ulen shumë shpejt në tryezë me të. Shtetet e Bashkuara, jo presidenti Trump, jo presidenti Biden, Shtetet e Bashkuara, se kjo është naiviteti që themi ne që i riku ky do vijë ai, Shtetet e Bashkuara një. Ka një strategji, mund të kenë nuanca, por interesat ata i mbrojnë njësoj. Shtetet e Bashkuara ju dhanë një shkop Ukrainasve. Përse ja dhanë që kur të përballen me Rusin në këto 2 muaj të mos ketë avancim që të kërcënoj një paqen e mundshme që mund të arrihet shumë shpejt. Nesër me Trumpin. Po Glit, në që pikë të historisë jemi, se pikë historisë. Gendi thotë që jemi rikëthy, jemi rikëthy, do më dhëna, i fundi historisë i Fukuyamës. Me vijimin e luftës në Ukrainë, ka pas shumë komente dhe është, ka dhe një rikëthim në një loj përpjekje për të zbulu historinë, fillimin e luftës parë botërore. Fillimin e luftës parë botërore, kemi parasysh që në luftën e parë botërore dallimet mes aktorëve kanë qenë minimale. Rusia ka qenë një vend autokrat, po vendet e tjera kishin një farë demokraci, një farë pjesëmarrje, klasat politike komunikonin, kishin të njëjtin kulturë, vinin nga ambientet përbashkëta, megjithatë lufta shpërtheu. Lufta nuk ka qenë popullore, lufta parbotrore, u bë popullore mbasi shpërtheu, por para nuk ishte dash popullore, jo shumë vende. Donin të shkonin luftë, megjithatë shpërtheu. Edhe sot që flasim, lufta nuk është popullore, por megjithatë në momentin që mund të shpërthej, mund të kthehet, pra mund të rimobilizohen një pjesë popullore, e ke fjalën, pavarësisht se duket sikur nuk ashtu. Mund të rikthehet, kanë instrumenta shtetet të ndryshme, aso kohë nuk i kishin shtetet, i kishin aktorë të opinionit publik instrumentat për të bërë propagandë për luftës e tjerë e tjerë, po. Është një situatë e luftës parë botërore, pak e shumë komentus shprehen, shumë komentus edhe amerikanë shofin rolin e SBA-s që është i mpakur, në të kohë si sa dhe Gendi në momentin që një nga problemet më dhajtë të fillimit luftës parë botërore ishin që edhe të luftës dytë ishin Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk u angazhuan që në fillim. Rikthehen si zjarr fikse. Nuk u angazhuan që fillim. E bëjnë si strategji këto duket apo? Jo, ka, se ka teori shumë. Jo, nuk është strategji kjo Red, është ka një ndjesi që është Heartland, ajo pjesa e brendshme e Amerikës. Ne kemi parë brigjet që ngjyrosen blu në artën elektorale, pjesa brendshme është e kuqe, ka një vullnet të brendshëm të popullsisë amerikane për të marrë më shumë me veten, sepse kjo vetmia ka qenë shumë e shtrenjtë në edhe janë bërë dhe lufta eksperimentale si Iraku dhe Afganistani që zgjatën me dekada dhe krijuan kostor dhe njëkohësisht ata panë që kjo vështirësi për të paguar koston e luftës ishte edhe vetëm njëkohësisht amerikani mesatar mund të thotë që okay, ne po paguajmë këto luftra për sigurinë botërore, po këtu ne infrastrukturën nuk e kemi si ato shtetet evropiane që gëzojnë këtë mbrothni ekonomike, kanë më shumë eksport ndaj nesh, prandaj ka dhe këtë lloj antipatie të atyre që janë votuar, sepse Trumpi është pasoja, nuk është shkaku. Trumpi është pasoja e një mendësie që është kultivuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për rikthim të një lloj izolacionizmi ku ata të merren më shumë me veten, por nuk do të thotë që edhe me zgjedhjen e Rubios e tregoj që nuk do të thotë që heqja dorë nga protagonizmi ndërkombëtar. Më fal se të ndërprerë. Yeah. Po pra kjo është ideja që ka një lloj ndjeshmërie që mund të jemi para një lloj kështu periudhe si e para luftës parë botërore, ka një ndjeshmëri që jemi në një periudhë si ajo e vitit 38-39 para luftës dytë, ku ju dhanë koncesione Gjermanisë pavarësisht kësaj, lufta
ndodhi. E qartë. Dhe arsyeja pse në Ukrainë vendet perëndimore po rezistojnë është mund të jetë edhe pikërisht kjo që nuk duan të japin atë mundësinë e koncesione Rusisë. Koncesionit Rusisë, por Rusia po bëhet një aktor edhe problematik, edhe për Kinën është aktor problematik në mënyrën se si janë natyror. Përveç se janë armiq natyror edhe në rastin e një lloj aleance, siç është kjo e tanishmja, është problematike sepse edhe kinezët nuk janë aq të gatshëm edhe aq të aftësa që të rinë të mbajnë apo të suportojnë një vend i cili po e vijon konfliktin. Mos harrojmë që një pjesë e mirë e ekonomisë kineze është e lidhme me ato amerikane dhe në qoftë se ashpërsohen edhe tonet edhe konflikti mes SBA-s edhe Kinës, e para që do vujë do jetë të paktën në një moment parë mund të jetë edhe Kina në kuptimin ekonomik. Në ekonomik janë dy vende që kanë ekonomi, ekonomitë janë relativisht ndërkëmbyshme në kuptimin që njëra shet, tjetra prodhon, pra njëra shet, tjetra blen. Natyrisht shkëmbime të ndryshme kështu me radhë janë partnerë të rëndësishëm. Dhe një nga mënyrat se si Kina u rrit ose u la të rritej ka qenë pikërisht kjo, që është në thelb të doktrinës liberale, që një zhvillimet ekonomike, shkëmbimi ekonomik i bën vende të lidhura dhe këto vende pasaj nuk janë të gatshme më që të konfliktohen dhe do ke nevojë për institucione ndërkombëtare të cilat do të zgjidhin mos marrëveshjet mes tyre. Kjo të paktën një nga elementet e doktrinës liberale. Këto janë dy shkolla dhe ndaj janë përplas gjithmonë. Tashti nuk dihet nëse flasim a jemi në një logjikë realiste apo jemi në një logjikë liberale. Edhe logjika liberale mund të jetë problematike, po edhe logjika realiste mund të jetë problematike. Logjika realiste thotë që le të rriqemi t'ia lëmë Ukrainën, po bëhet problematike. Logjika liberale që ta mbështesim deri në fund, po dhe ajo është problematike. Dhe është një rebus nga i cili vështirësisht mund të ketë një zgjidhje shumë të shpejtë, por nuk i dihet se si do të jenë. Sepse do të jetë zgjidhje, sepse ka edhe diçka tjetër që harrojmë ta marrim parasysh. Në qoftë se i referohemi të dyja konflikteve të mëdha, luftës parë dhe luftës dytë botërore. Tashti po shkojmë 100 vjet para në histori, 85 vjet përpara në histori, mbrapa në histori, po mos harrojmë që janë pasuar nga rënje regjimesh. Pra në pas të luftës parë botërore u shpërbën dy perandori të mëdha, tre perandori të mëdha që ishin Rusia, por Rusinë e lënë se për shkaqe të tjera, po Turqia dhe ose më saktë perandoria Austro-Hungareze, Turqia ishte perandori Osmani. Osmani ishte në shpërbërje, kishte filluar fazën që me luftën ballkanike, po u shpërbë Austro-Hungaria. Gjermania ndryshoi rendin kushtetues nga monarkiu kthy në republikë. Pra, duhet me pas parasysh se çfarë do ndodhin këto vende në rast se të shmbaron lufta, në rast se humb luftën ose të rriqet Rusia, fjala vjen, çfarë pasojash do të ketë për regjimin. A të gjithë kanë shpresuar për shkakun që vazhdimi i luftës do të çonte në një lloj konflikti të brendshëm i cili do të përmbyste Putinin, jo, me çfarë do zëvendësohet. I ka fuqizuar fakt problemi i luftës nga lufta e parë botërore e tutje sot është që gjithmonë luftrat të pasohen me ndryshime regjimesh, pra bëhet më e vështirë për të filluar një luftë, por edhe më e kushtueshme për ta mbaruar luftën për ato që humbin. Sepse do të thotë që do të ketë një përmbysje regjimi, një përmbysje të raporteve të brendshme të shtetit edhe shoqërisë. Ndoshta nuk do jetë Putini, por do jetë një tjetër, pra raportet mund të jenë të njëjta. Po një Putin tjetër. Po do jetë një Putin tjetër. E qartë. Kjo është ajo narrativa e gënjeshtër që të cilës prej cilës kemi rënë si perëndimor, po nuk do të thënë se i bëj një luks shumë të madh popullit ton që ta konsiderojmë pjesë e leadershipit perëndimor, por e them që narrativa e aktorëve politik të perëndimit ka qenë kjo që mjafton, si sa në fillim Kledi, që mjafton që ne t'u japim demokracinë këtyre dhe këta do bëjnë shumë shpejt si ne. Mjafton t'u japim demokracinë, mjafton t'u japim tregun dhe ata që janë kinezë do duan si ne që të punojnë nga hëna deri të premten, pastaj fundjavën të lirë, pastaj të blejnë një shtëpi në mal, pastaj një në det, do jetojmë të gjithë si borgjez apo si njerëz që ndajnë të njëjtat gjëra. Por jo, këto vite treguan që vlerat nuk janë as thjesht kollaj të implementueshme ose të mbjellshme në një vend tjetër. Ato janë, popujt janë
sidomos popujt e lashtë, ata që janë duke u përballur tani janë popuj shumë të lashtë, ke Iranin, që është një qytetërim vazhdueshëm prej mira vjetësh, po do dalim, do dalim. Bimësia e perandorisë Babilonis. Ke Kinën që ka një qytetërim të vazhdueshëm e kështu me radhë që ka një memorie historike shumë të gjatë. E kanë rënjën e perandorisë. Po, nuk ndryshon aq kollaj. Dhe ky zhgënjim i amerikanëve është ky, që okay, ne luftuam për ta, në Afganistan ne investuam mundësinë tona, po këta nuk u bën dot demokraci. Po Irak po ashtu. Edhe ishte ky tensioni midis vullnetit idealist për ta bërë botën si në imazhin e tyre. Do me thënë duke sjella ato vlerat e demokracisë liberale, ky zhgënjim i madh po përcillet me një mbylljet madhe brenda vetes. Ok, ju nuk doni, ok, ne po merim me veten ton, po merim infrastrukturën ton, me forcimin ton dhe me ekonomin ton. Edhe për gjithë ju, sidomos ju europianë, se me europianët kanë dhe një mërit madhe, si shohin si në televizion përdac, që u kemi dhënë mbrojtjen, ju kemi dhënë mundësi të bëni treg, Qylagji, po. Tani ju duhet bëni pjesën tuaj, kërkojnë. Ja, po ja len Ukrainën, der po ja len. Ka diçka për të theksuar këtu në gjithë të pjesë që me rendi unipolar po bie. Në anën tjetër, kjo tash po bie, kjo ka jemi tetë shtatat. Ka shumë ndërlikime pastaj. Ka shumë ndërlikime. Jo, po se po dhemi ra. Jo, e zemë, atere, është në rëmë, është në ndryshim, ka ndryshuar, po ka diçka... Ka rënë fuqia e shëbave... Jo, pse duhet të bie fuqia e shtetet e bashkuara, janë rritur tjera, janë po, shteti më i fuqishëm, po janë ushtarakisht, janë më i fuqishëm e ekonomikisht, kanë demografin e brëndshme që i lejon të ketë një forcë ushtarake të qëndrueshme. Dakord. I kanë të gjitha këto. Ata thjesht janë duke thënë që okay, ne po shohim veten në këtë moment. Ka diçka që nuk që duhet me theksu që nga të gjitha këto kandidatët për të qenë sot pjesë ose për të përçu forma organizimi, civilizim etj. I vetmi që mund ta bëj këtë gjë pa kosto të mëdha, edhe për këta aktorë të rinj që u vinë, është edhe Bashkuarët e Amerikës. Jo, dakor. Nuk ka asnjë lloj nga këto mini perandorit që po dalin sipërfaqe, që të rrezatoj as civilizim, as kulturë, as soft power. Të gjithë pranuara, se ata mund të gjithë pranuara në palët, e qartë. Me kosto të mëdha. Një kolegu im dikur më tha diçka shumë interesante që çdo vit ambasada ruse bën Tiranë jep mësimin e gjuhës ruse, pra subvencionon që ti studiosh. Ka shumë bursa. Jo, që studiosh gjuhën ruse. Fillon kursi tha me 30 vjet në fillim shtatorit dhe në krye të muajit bushatiset. Pra mbaron muaji, vjen tetori dhe nuk ka më student, pra fillon e dështon. Pavarësisht se shumë vende investon. Ndërkohë kurset e gjuhës angleze po thuhet i Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një produkt historik dhe janë padyshim perandoria më e pranueshme, qoftë edhe nga këta të cilët e kundërshtojnë. Roli që mund të ketë Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të jetë pikërisht një lloj arbitri mes këtyre flukseve të mëdha. Po këto flukse të mëdha që rrezatojnë ish perandorit mund të kenë qenë ish perandori, po sot janë shtet kombe dhe si shtet kombe kanë vështirë që të rrezatojnë pa gjetë një lloj rezistence. Nazi, me vërtet Kina ka qenë ish perandori dhe ka rrezatuar me kulturë prej shumë shekuj, ka formatuar gjithë basenin që shkon nga kufiri me Indin deri në paqësor deri në Indonezi. Pra gjithë atë lloj baseni ka influencuar Kina, me gjuhë, me kulturë, me etj. Ama sot Kina është shtet komb dhe si i tillë përballet me shtet kombe ish pjesë të hapësirës vetë kulturore në konflikt më ta me Koren, me Vietnamin, që kanë qenë pjesë, me Japonin, e kështu me radhë. Irani po ashtu ka probleme, është izolum. India po ashtu ka probleme në këtë kontekst. Edhe unë e shofi qikë vështirë që të mbi vendosin. Po kjo bota multipolare do ketë nevojë dhe për një qelës. Po ka i pas dhe një këshu, le ta themi që ku i librim, sepse po të shojmë sot shtetet që janë OKB, mbi 90% nuk i përkasin linjës mendimit perëndimit.
janë shtete që janë të Azis, të Afrikës subsahariane, të Afrikës Veriut, do të thënë ata ai që është mendimi mainstream në botë që propagandohet nga mjeti, një mjeti më i fuqishëm, një nga mjetet më të fuqishme të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që është aftësia e soft power dhe propagandës, tregon atë American way of life, të narrativën e madhe ngjan sikur ne jemi të gjithë perëndimor centrike. Edhe në nuk e di në Nazi. Jo, po ka një shumicë kritike shtetesh që janë ndryshe nga ne. Edhe ne do me thënë, momenti që kuptojmë këtë gjë, do vijemi në këpucët e Shteteve Bashkuara të Amerikës që thonë, okej, po bota po bëhet shumë e komplikuar dhe ne kemi rezurse të limituara, jo sepse, jo se janë më të pafuqishëm, por sepse teatrot e ndërhyrjes potencialisht mund të jenë më të shumta. Dhe kur ka shumë teatro, operacionale ku ti mund të ndryshë, ti duhet të zgjedhësh ato që janë në shërbim të interesit tënd kombëtar. Çfarë do thotë kjo? Do të thotë që mos shkosh në Irak ti duke ditur për çfarë demokracinë, duke ditur që ai prodhoi më shumë kosto ose kosto, kështu që duhet të merresh vetëm tek ai me ato gjëra që janë në interes tënd të drejtë. Dhe kjo është ndryshim, domethënë do të jenë më efektiv, më të drejtë për drejtë,